që t'i bëj thirrje çdo qytetari shqiptar, çdo deputeti që të respektoj rregullat dhe masat. Është keqardhje që një deputet që ka kaluar përmes saj situatë vështirë është i pari që shkel rregullat përdorimi maskës gjatë gjithë qëndrimit brenda kësaj sale, por jo duke folur, se është e pamundur, është i domosdoshëm dhe ne duhet japim shembullin e parë. Dhe meqense kjo është seanca e fundit, edhe pse një pjesë fillojnë pushimet, ju lutem, të lutem nuk ka nevojë për të edhe pse fillojnë pushimet, duhet që masat të respektohen kudo. E kuvendi i Shqipërisë duhet jetë shembulli i parë i respektimit të këtyre masave. E dyta, mua më vjen mirë, e thashë edhe në seancën e kaluar, që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim janë rikthyer në kuvend. Dhe me fillimin e sesionit të ri parlamentar, do ju lutesha të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, që jeni bashkuar mbrëm gjatë natës për në përpjekjen për të penguar kuvendin e Shqipërisë në një vendimarrje historike për të hapur listat, të formësoni grupet tuaja parlamentare, dhe shumë mirë mund të merrni këshilltar të grupit parlamentar, zotin Bardhi, apo zotin Vasili, apo gjithkënd tjetër që keni takuar dhe që keni dakordsuar qëndrimin e sotëm të bërë publik përmes disa prej kolegëve tuaj. Ky është një hap pozitiv drejt një gjithë përfshirje në parlamentin e Shqipërisë edhe të partive që përmenda më lartë. E treta, në sesionin e ardhshëm parlamentar. Faleminderit zotin Manja për korrektesën, po atë thash dhon. Tjetra që duhet theksoj përpara se të kaloj në fjalën time, ka të bëjë me një hetim që po kryen Prokuria Speciale Antikorrupsion, mbi dosje shumë të rëndësishme, e cila është përmendur nga gojtarët e opozitës sa herë u ka interesuar. Hetimi mbi dosjen 339 apo mbi dosjen 184 ka nxjerrë në publik gjevahire të rëndësishme të domosdoshmërisë për të mbështetur atë që kërkon me drejt Muslim Urizi, Korab Lida, e të gjithë kolegët duke hyrë në emra, për depolizimin e komisioneve zgjedhore. Gjithë e keni parë se si për shkak komisionerve Lëvizja Socialiste për Integrim ka 3 fishuar rezultatin në atë qendër votimi, Partia Demokratike ka 2 fishuar rezultatin në atë qendër votimi, e kjo është një shprehje kuptim plot, që sa kohë që partitë politike u jepet e drejta që të numrojnë vullnetin e popullit, ajo është i papranueshëm. Edhe pse, unë e rishpreh, në emër të grupit parlamentar, ne kemi votuar me bindje marrëveshjen e 5 qershorit, një marrëveshje që nuk ishte reformë zgjedhore, nuk ishte asnjë hap pozitiv në drejtim të adresimit të plot rekomandimet ose bojotirit, por me bindjen se duhet i kryojmë edhe atyre që janë jashtë parlamentit të gjitha mundësit për të përfshirë procesin e ardhshëm zgjedhor. Dhe përfshirja në procesin e ardhshëm zgjedhor është duke i hequr të gjitha alibit. Edhe alibia që do të ngrihet prej sot, se gjoja votimi sotëm, pas kë shprishur marrëveshjen e 5 qershorit, nuk ekziston. Blofi se gjoja ata janë pro listave të hapura, por që kuvendi i Shqipërisë të mos votojë sot procedurën e nisur sipas frymës kushtetutës, padyshim që nuk i vlejti as pak, por unë përfitoj nga rasti që të rishpreh edhe një konsideratë më të lartë për angazhimin e ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës në Tiranë, të delegacionit të Bashkimit Evropian dhe të gjithë miqve tjerë të Shqipërisë në një proces që solli bashkë opozitën parlamentare, majorancën parlamentare dhe atë jashtëparlamentare për të konkluduar në një dokument i cili u votua fjalë për fjalë, presje për presje, por që padyshim që nuk zgjodhi problemin akut të zgjedhjeve në Shqipëri. Pa një depolizim të komisioneve, padyshim që ne nuk jemi dhe nuk do të shkojmë dot në një standard më të mirë të zgjedhjeve. Dhe në këtë kontekst, çdo hetim i organeve listbatuese dhe hetimi i 339-s po tregon qartë që në fakt ata që qahen për zgjedhjet
janë ata që kanë shpikur të gjitha formulat. Madje edhe deputetja Dimitri, sjellja e deputetes Dimitri sot në sallë në kuvendit dhe shpreha më kumtim plot se si funksionon Partia Demokratike. Nuk ka merrni votimet brenda në Partitë Demokratike. Lulcim Basha nuk votohet dot në Partitë Demokratike nëse ka votim të ndershëm. Kush e mban mend 2013-ën përballjet me Sokol Oldashin e di fare mirë që ishte një përballje ku nuk kishte votim fare të ndershëm. Edhe mediat çdo ditë raportojnë dhe unë e kam mbështetur atë që po bëjnë një pjesë e mediave, cilët po hapin petët e byrekut pasurisë së Shkëlzen Berishës është e njëjta sjellje. Kundër listave të hapura, kundër hapjes petëve të byrekut të Shkëlzenit, një magjistar që brenda një kohë të shkurtër arrin të pasurohet me një profesion disi të çuditshëm, sekser, ndërmjetës. Prandaj do ju lutesha çdo gjë në kushtet e krijimit dhe të forcimit drejtësisë re, çdo gjë duhet marrë me qetësi dhe dashuri, thoshte dikush që ja di vlerën qetësisë dhe dashurisë, se çdo lloj hetimi i bën derë dhe 339-a, 184-a, gjithçka tjetër që duhet hetuar, pasuritë e Shkëlzen Berishës, padyshim që duhen hetuar, sepse qytetarët shqiptarë sa herë që flasin për këtë çështje thonë, "Bëh, po kur?" Po padyshim sepse ka kërkuar një kohë gjatë. Dhe meqense kam edhe pak minuta kohë nga mundësia që mu hoq në minutat e para nga zhurma e një kolegu, duhet ju them shumë qartë Partisë Demokratike. Amendamentet që miratohen sot në Kuvendin e Shqipërisë janë çelësa që mundsojnë gjithçka që edhe ju pretendoni se e doni. Amendamentet e sotme lejojnë edhe 100% listën të hapur. Padyshim, sepse kush merr vesh pak nga matematika, kur thua jo më pak se 2/3, padyshim e ke edhe 3/3 brenda, për të qenë korrekt me shifrën. Pra 100%. Që do të thotë që kjo nuk është 77 bëjnë 49. Se 77 49 është fikse, po për Lulin kjo 77 bëjnë 42. Dhe në këtë kuptim, unë dua t'i bëj një thirrje të fundit Partisë Demokratike. U mundua sot dhe mbrëm të krijonte grupin parlamentar, shumë mirë që e krijoi grupin parlamentar këtu, por pranimi i listave të hapura sipas formulës së propozuar sot nga Kuvendi i Shqipërisë dhe i miratuar sot nga Kuvendi i Shqipërisë është zgjidhja e dur për t'i dhënë shqiptarëve dy mundësi. Deri më sot shqiptarët kanë pasur vetëm një mundësi, të zgjidhin partinë. Prej sot kanë mundësinë të zgjidhin edhe individin. Dhe një parti që e ka pasur simbolin këtu e 30 vjet, liri, demokraci, sot është kundër këtij simboli për t'i dhënë shqiptarëve dy vota. Një për partinë dhe një për kandidatin. Sa për atë çështjen e koalicioneve, rrini të qetë sepse koalicionet ekzistojnë. U bë e them sinqerisht si sekretari përgjithë i Partisë Socialiste. Po ku ta gjej Luli dhe Mona atje bashkë? Po ku ta gjej më? Ku këta dy të jenë bashkë është gjëja më e mirë për shqiptarët që më në fund t'u japin hakën dhe padyshim jo në opozit në 2021-in, por me sa kam parë dhe sa shoh me mundësit e reja dhe ofertat e reja që vinë nga opozita parlamentare për qytetarët, jeni të sigurt që ne do të jemi përsëri në qeverisjen e vendit dhe ju pastaj, siç jeni sot, do jetë ai grupi tjetër që u krijuam brëm. Faleminderit.